u bo se më vik telefoni, ja shifsha jetën, e ma mogova pjesën. E, Ha? Shpjaj Viktorin që kje ra. Kje ra se me 7000 vetë. O, Viktor Doda, ta shifsha, ta pasha shi krejt fisin Doda, more djalë pjellë motre. E, a një që ke me bo bish, ti, pa e ku je më banë, pa e në gjumë, edhe më rrini e story. Po te as të kanë pëlqy story, da? Jo, kam qesh me lot më me more. E ka, një muj, pa të hadhë me bo dhe publiku, me bo dhe publiku trendin, sa që keni pa me bukur me bo, o Viktor Doda, ta shifsha fisin, Edi, me bo trend, Kam u bo gjoja, kam u bo batuta. Me bo trend, pra, me bo trend, sa t'jenë njerëzit në vend bukur, në gjë, ta histori, ara Viktor të shifsha pjellën e motrës. Pa e ke pa më e bona me famë rëpshimin, a se pa dhe? Sa vetë kam nejtë? 1000 sa veta pidhi motrës për 80 veta, vlla. Veç ke e shaju ne. Po Kosovë, të shkove të Kosovë, mi tha po? Këzaku të shkova me thash futëm pak me përdora për zarë. Për momentin e shoku je bot merri TikToku. Unë e madhe po vjen. Ja, ma la. Ta të merrit, po jo, rob të motra, këta më kanë bë mu të merrin një TikToku, se unë s'kom desh, të më jam shumë djali mirë, rob. Unë vetëm respekt du me dhënë, rob. Ah, Rob, po, këta më kanë shti më boj keq. Menimi ke, çfarë menimi ke për Gushën? A ka mundësi më na më më kajnë apo bole? Rob të shtëpisë nuk e di veç e pash një video parë tha, jem kanë ikin në Belgjik, tha, rob të kam për të në Belgjik, o plak, kam me të hap punë, rob. Do të ta marr ngojë. Në Belgjik shaj. Po s'kam dash tek ku pa një. Tek pull kam me dalë. Leja së që ku rriu na kupton, aty i gjithë mundi. E ke parasysh sa ato e këtë Belgjike. Po kam i dalë tek pulla, do se mi dërgu se nuk jam me ato njerëz. Unë të të ndashë ka ka disa më shumë orë për këtë. Po je Rusi. Ama është që dhe këtë hege. Tek pulla kërë. I me njerëz më qafë. E pa më ka rrejsh a kjo e dashura jote, a ka rrejsh në Belgjik? Po. E, janë problemet e mia. Ha? Janë problemet e mia. Po tani po tërgu që ja kemi dalë të bish. Dek, familja, ku ti doje koj, unë edhe pres tek punë. Nuk ka shku që kjo të opja, gushi pa tek atë punë. Po pse më shkujtën, më patën shkujtën një 10 veta mesazh, tha, dul fori, tha si në 7 maj ta më thënë. Qa më bon se nuk u morë vesh? U kam dalur më. Së di, jo, këta më rrëm shkujtën një 20-30 veta për herë mesazhe, brrrr. Apo jo, apo jam nga tame. Live për lem gushi, gushi me 190 që para 3 ditë që live. As ta ka jam punon e mua. Kuj dhe e tham? Gjel hati për parem me më më më. Gushi bro. E të gjuhë. Bo karkuli. Ora, po, me rob shpia dak nuk e di çfarë më thonë vëlla, po. Ja ke shqira, ti ke blloku famën vëlla. Na hapi cop famë, po thuj njerëzit të më suportojnë, o legend. I ka dola pak, dola, hajde. I ka herë dola, hajde.